Në zgjedhjet lokale në këto në cilat jemi aktualisht, nuk ka pasur mundësi të bëhet një gjë e tillë, për shkak se nga zgjedhjet nacionale ka qenë një periudhë shumë e shkurtër, edhe nëse do të bëhej, domethënë ndryshimi i ligjit, do të kishte shumë pak kohë përgatitore, për shkak se ne kemi argumentuar në raporte të ndryshme që organizimi i votimit në ambasadat dhe konsulata kërkon kohë për të përgatitur më shumë se sa që kërkon kohë përgatitja e zgjedhjeve në Kosovë, për arsye të ndryshme, prandaj institucionet relevante, KCZ-ja në këtë rast duhet të jetë e përgatitur, duhet të ketë, domethënë, gjitha resurset e nevojshme në mënyrë që ta organizojë siç duhet dhe me integritet procesin e votimit jashtë vendit. Prandaj ne presim që këto të jenë zgjedhjet e fundit faktikisht, ku diaspora voton vetëm përmes postës. Mirë po përmendët që është një proces që do në angazhemi dhe është goxha i komplikuar për mu realizu. Sa jeni optimist që do të mund të realizot edhe votimi diasporës në mënyrë fizike? Ne jemi optimist, faktikisht presim që kjo qeveri të miratoj ndryshimet ligjore. Nuk ka asë një rësytim më, përshkak se, si që thash, ekziston drafti i projekt ligjit. Nevojitjet edhe më që ti kaloj procedurat e miratimit në kuvend. Dhe është gjithashtu një element tjetër që neve na bën që kjo do të arrihet. Partia e cila është në pushtet aktualisht ka marrë një numër shumë të lartë të votave nga diaspora. Dhe është po ashtu një lloj obligimi që ata e kanë kashi votuesve të diasporës për të bërë këto ndryshime, sepse ky ka qenë gjithashtu njëri nga premtimet e para zgjedhjeve që do me thonë të ndryshohet ligjit dhe të mundësohet votimi diasporës. Prandaj është një premtim i qeverisë i cili presim që të realizohet. Dhe nuk ka asë një arsuetim, asë objektiv, asë subjektiv për të mos ndodhë një gjëtil, sepse gjitha kushtet egzistojnë. Nevojitet që kjo të bëhet fillimish me ndryshime e ligjit dhe pas taj të jepet kohë këtë zëzë që të bëjt gjitha përgatitit e nevojshme. Kur jemi të kështetet, nga cilat qëti ka pasur më ti për interesim për votuar diaspora? Në të gjithat zgjedhjet, po thuaj se rrëth 50% ose mbi gjysma e votuesit nga diaspora vinë nga Gjermania, Zvistra dhe Austria. Dhe kjo është e natyrshme për shkak se në këto vende është koncentrimi më i madh i qytetarëve tonë. Por gjithashtu ka pasur votues në numër të konsiderueshëm edhe nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, Britania e Madhe, apo vende tjera të Bashkimit Evropian, dhe më pak votues nga shtetet të tjera, ato aziatike, apo nga Australia, e kështu me radhë. Por shumica ose mbi gjysma e votuesve vinë nga shtetet gjermanofolse në brenda Bashkimit Evropian, ku diaspora jonë është shumë e koncentruarë.